Hello, përshëndetje dhe mirë se erdhe në kanalin tim. Atëherë, unë kur bëra udhëtimin tim për në Itali, vendosa që të provoj disa produkte të Rare Beauty-t. Brandi këtu. Rare Beauty është një kompani që është krijuar nga Selena Gomez. Dhe është një kompani që ka marrë shumë flak tani, sidomos nga njerëzit që e kanë provuar, nga influencer, nga tiktokers edhe nga njerëz që unë i kam ndjekur. Kështu që doja shumë që ti provoja dhe shikoja nëse do m'pëlqenin, jepja mendimin tim për to. Kështu që prandaj vendosa që të blej disa gjëra të vogla, domethënë, disa produkte të Rare Beauty-t. Dhe ti testonim bashkë, shikonim nëse do na pëlqenin, nëse do na pëlqenin, çfarë do na pëlqenin, çfarë do na pëlqenin etj etj. Kështu që pa humbur shumë kohë, do të fillojmë me videon. Atëherë, produkti i parë që unë do të provoj është Always an Optimist Broom 4-in-1. Është Glow Boosting Mist that hydrates, primes, sets and refreshes skin. Do ta përdor si primer. Shumë të rish ka të duar të përdoj primers. Nuk kam përdoj më përpara. Paketimi është plastik. Është shumë cute. Pak a shumë të gjitha paketimet që ka Rare Beauty janë të njëjta. Nuk e sikur ka pa konsistencë vajore kjo. Nuk e di a ka realisht. Made in Korea. Korea prodhon shumë gjëra amazing për lëkurën. Kështu që ta shikoj si e ka. Mban era skincare. Nuk di ta shpjegoj ndryshe, po mban era skincare. Edhe këtë mistin e pas ka shumë të mirë, këtë pampin që shtypet edhe nxjerr produktin. Ka edhe logon e vet sipër, gjithmonë vdes për detajet vogël të tilla. Ka pa konsistencë majore, nuk e di se si do të qëndrojmë në lëkurë duke qenë se unë lëkurën e kam me thënë drejtën pak të ndryshme. Por që do shikoj se si do duket pastaj foundationi sipër. Atëherë kam marr foundationin, e kam marr në numrin 210N, neutral me N. Paketimet të gjitha i kanë njësoj. Doja ta merra foundationin sepse më pëlqeu shumë edhe pjesa e sipër me paketimit, ishte shumë e veçantë. Dhe kam e këtë aplikatorin që unë vdes, dhe më thënë qëto aplikatorin tjetër ka hikur kotë, për mendimin tim. Ka qënë një zbulim që ne më pas të zbulonim këtë aplikatorin. Sepse gjithmonë duhet të aplikoj të këtë trupi, hargjon kotë produkt, nuk... Okay, ngjyra nuk është është fikse imja, por për herën do jetë fikse. Konsistencën e ka pak kështu si vajore dhe foundation i sipër. Do ta shikojmë se si do duket. Po thoja me këtë aplikatorin, është shumë e thjeshtë sepse nuk hedh kot produkt. Pra nëse e hete dora dhe ta aplikosh njërë të dora, pasaj do të marrësh sponsin ose furçën për ta aplikuar dhe shkon kot i gjithaj produkt. Ndërkohë që kështu mund ta aplikosh direkt në fytyrë dhe pasaj me furçë ose sponsh varet se kë përdor një më shumë. Okej, okay, e pas ka atë finishin me shkëlqim, më pëlqen. Më pëlqen. Mos se shikoni ngjyrën, sepse normalisht ngjyra e thash shumë fillim që nuk është fiks ajo që unë mendoja se ishte. Duke qenë se këto kishin sample-at jashtë, pra nuk mund ta shikoja fiks ngjyrën. Mendova se kjo ishte, po sa duket që nga shumë e errët për mua. Por nëse lyem qafën, mendoj që mund ta bëjmë të funksionojë për pak orë sa të shikojmë rezultatin. Edhe paketimi i kësaj është plastik, nuk është qeq. Do të them me dy aplikime mund të mbarosh të gjithë fytyrën. Kështu që është mirë sepse kurse në produkt, sa mililitra është? 28 mililitra është okay. 28 deri në 30 është normalja, sidomos për produkte që janë të trasha si kjo, jo BB cream. Sigurisht foundations nuk janë, nuk do të thënë që janë për të gjithë lëkurat, normalisht disa vi qëndron mirë varet si e keni trajtuar lëkurën, disa vi qëndron pak më keq, për disa është perfekt, për disa tjetër është shumë e ndryshme, kështu që është pak tricky gjithmonë foundationi, po këtu e shpaj që do ketë një natural glow dhe e ka atë shkëlqimin natural që pretendon që e ka. Mbulimi më duket medium,
Mendoj që mund ta ndërtosh, po un personalisht nuk është se kam shumë probleme momentalisht në lëkurë, kështu do ta lë kështu. Por më pëlqen ajo finishi që ka krijuar. Më thënë, ka shkëllqim, por nuk e duket ai shkëllqimi i shpivur si kur ke vrapuar nga qeni, por shkëllqim jo djerëse. Shkëllqim i shëndetshëm, si kur ke ngrënë dhe ke pirë 3 litra ujë në ditë, nëse nuk i pini. Atëherë, produkte tjetër që do të provoj, është concealer-i, sa po ta gjej, ja, korektori. Edhe këte ka marrë me një të ngjyrë, se mendoha do të match, do t'jenë njësoj. Po, edhe kjo ka këta aplikatorin e vogël, që më pëlqen. Çdo gjë me një aplikator të më hlumë të tes, baroj për aplikimet. Për aplikimet, hajde, hajde, Sara. Hajde, hajde. Për aplikator të vishë të atë. Keni filluar dhe juve ta ndiqni këtë mënyrën e përhapjes së concealerit ndryshe tani, nuk e mbushin deri në fund, pastaj edhe sipër etj etj, po vetëm vendosim vetëm pak përpara dhe në fund të syrit që të zgjasim pak syrin edhe të duket pak më lart se është. Më duket shumë i lehtë, nuk e di për mbulimin se si do të jetë, ta shikoj në fund. Mbulimin e ka medium, mendoj unë. Domethënë nuk është një tart shape tape që të mbulon çdo gjë praktikisht, por mendoj për përditshmëri është shumë okay si mbulim. Edhe kjo ka të njëjtin finish, mbulim edhe duke në fund, edhe kjo është pak me shkëllqim. Sigurisht unë për pjesën e korektorit ose për concealerin nuk preferoj që të jetë me shkëllqim, sepse gjithsesi unë e vendos në vend se ajo lëvizë dhe nuk shndron asnjëherë aty dhe egzagjeron rrudhat. Kështu që ato do bëj, do ta vendos në vend tani, një sekond, sepse nëse ne nuk e vendosim në vend direkt, çdo gjë do shkojë keq tek syri im. Dhe nuk e duam, por që duam që të qëndroj gjatë gjithë ditës kë make-upi. Me çfarë fjala? Kjo pudra e Giorgio Armani është shumë e shtrenjtë, me që po e përdorja tani dhe ta përmendja. Quhet Luminous Silk Compact, por është një pudra më të mirë që u ka provuar për pjesën e poshtme të syve. Më thënë, ja vlen çdo cent i hedhur tek ky produkt, nëse për shembull unë jam nga këto persona që mund të dalë pa make-up, vetëm me maskara edhe me concealer, por normalisht concealerin duhet ta vendos në vend dhe vendos gjithmonë me këtë dhe është super i mirë që ndron aty gjatë gjithë kohës, ta bën blur totalisht të pjesën e linjave këtu, kështu që nëse doni të blini një pudër që t'jetë vërtet shumë e mirë dhe t'ja vlej se nuk përgjithsi pudrat e tila nuk se janë t'lira, ky realisht ja vlej shumë. Atëherë do të përdor dhe do të provoj liquid blush. Për këto janë Rare Beauty është super famshme për liquid blushes. Këto janë tre blushes që unë ka marrë, liquidet. E para është në gjërën Bliss. Këto ka një aplikator shumë të mirë. Problemi me blushet e tilla është që duhet shumë pak blush liquid për të mbaruar punë. Pra mos e egzageroni me blushin. Tjetra është Happy dhe tjetra është Joy. Emra të kanë shumë bukur. Ja vetëm të ndjesim për t'i aplikuar. Atëherë, si konsistencë janë super të buta dhe thahen në pudër. Se unë kam provuar këto dhe prandaj mora 3, se më pëlqen shumë. Këto janë tre ngjyra që kam marrë unë, normalisht kishte edhe më shumë, por unë këto tre zgjodha. Mendoj që të shkojmë sot me të parën, që të jetë pak natyrale, pak kështu si cheeky blush. Kështu që do zgjedh Bliss për sot. Unë vdes për këtë pinkun e lehtë, sikur je skuqur nga turpi. Atëherë unë aplikoj gjithmonë kaq. Dhe e kam fshirë furçën, sepse po aplikove më shumë, më pesoni, nuk është pamje shumë e bukur. Marr një furçë tjetër. Masa më ka aplikoja me duar, sepse shikoj që poshtë më shumë dhe ka hequr produktin, dhe ka hequr e ka lëvizur foundationin. Shikoni këto? Në basë të da kësha aplikuar me duar, ose me sponge, basë e jo me furq. Edhe me sponge, në fakt është ideje mirë, se përhap më mirë, më të barabartë. Ka marrë edhe këtë melting blush, dhe kjo i duke shumë interesante. Është kjo kështu. Kjo është creamy. Ta aplikoj dhe pak në kjo. Aplikoj me sponge këtë herë.
Ngjyra më pëlqen shumë, edhe nuk është shumë e egzageruar ngjyra që ti të kesh problem me aplikimin, kështu që më pëlqen kjo gjëja. Thjesht e shikoj dhe më thënë që produkti poshtë dhe kjo anë që aplikova me furç, edhe te kjo, po te kjo më duket më shumë se ka më shumë imperfeksione, është hequr. Kështu që nuk e di për këtë gjë. Tani do të aplikoj dhe bronzerin. Ky është bronzeri që un kam zgjedhur. Dhe në bronzer i vetëm stick që kishin, ka marrë në gjyrë Power Boost. Atë unë do ta marr bronzerin me furç, nuk preferoj që ta aplikoj direkt në fytyrë sepse mendoj që është shumë harsh edhe e ashpër dhe nuk e vua atë bukur. Sa bukur. Ngjyra është super e bukur. Më qenë super shumë. Edhe i shkon shumë lëkurës time. Dhe besoj se edhe shumë goca apo që e ka lëkurën e hapur. Nga bronzeri për shumë mund të hoqë një foundation në poshtë. Mendoj që mund të jetë edhe një problem me formulës, mbase nga që është likuid edhe jo krem, por për siguri, nëse e blini, aplikojeni me spon ose me duar, mos aplikoni me furç, që mos ju iki foundation në poshtë. Bronzeri më pëlqen shumë edhe si ndjesi, edhe si ngjyrë, edhe si formulë. Nuk qëndron kështu e ashpër në lëkurë. Duket shumë bukur. Edhe e ka definuar shumë fytyrën time. Edhe hundon. Po ta shikoni pjesën e poshtme të syve të mi, tani ka krijuar shumë linja. Korektori nuk ishte ai që unë do zgjidhja, concealer-i më saktë, nuk ishte ai që unë do zgjidhja. Kështu që keni parasysh, pavarësisht se unë vendosa në vend në korekor, më ka krijuar disa linja. Për buzëkuq, ka marrë këto dy formulat. Formula e parë është më duket se më kremoze, po. Është më shumë si tin, si gloss. Më pëlqen shumë edhe paketimi, është shumë i veçantë. Dhe produkti tjetër është lip tint, dhe doja ta provoja edhe këtë. Por është lip tint që me sa e përdora unë, është prapë në trajtën e diçka e natyrale. Nuk është shumë e egzageruar, këto të dyja janë këtu. Nëse i shikoni, unë sot do përdor glossin, por edhe lip tinti ishte shumë i bukur se e kam përdorur një ditë. Problemi ishte me lip tintin që nuk thahej. Do të thotë, pak të buzët e mia nuk thahej, që ndronte gjatë gjithë kohës ashtu. Dhe në një moment u bezdisa. Ka sa gjë e bukur. Ishte shumë sa gjë e bukur. Dhe si ndjesi ka ndjesi balmi, jo ndjesi shkëlqyesi. Dhe ka një ngjyrë shumë të bukur. Më pëlqen. Okej, okay. Dhe produkti i fundit, po jo garancia, është maskara. Kam marrë maskarën e tyre. Po karo, është aromë piti maskara. Mi ka ndarë shumë një qërpiku. Shikoni? Mi ka ndarë super mirë, sepse unë personalisht përdorë maskara për t'i ndarë qërpikët më shumë se sa për t'i shtuar, se nuk dua të duke këshu si të ngjitshme me njëra tjetrën. Vetëm furçit dhe pas ka pak të egër në krasim me qëfar jam mësuar unë të përdor. Por si finish, si duke në fund, duke të shumë mirë. Qërpikët janë të ndara, ka që qërpik sa ka mund, se nuk do më nëzjeri qërpik të rinj. Dhe si total, si brand, unë kam marrë po thuaj se qdo gjë që ata kishin. Më pëlqen shumë, më pëlqen që ndryshe nga brandit të tjera që njerëzit e famshëm krijojnë famshëm, e kam qenën të famshëm, si ata. Mendoj që Stellera i ka dhënë shumë rëndësi kualitetit dhe produktet janë realisht më shumë kualitet. Kualitetet e shumë mirë, ingredientet po ashtu, por normalisht si në çdo brand, jo çdo gjë do të pëlqej. Ka gjëra që të pëlqej, ka gjëra që nuk të shkojnë me lëkurën, ka gjëra që nuk përshtaten ty me vibe-in tënd të përditshmërisë, kështu që normalisht jo të gjitha do të pëlqejnë të gjithëve. Personalisht preferat e mia ishin sticku i bronzerit dhe foundationi, më pëlqeu shumë, edhe glossi. Këto të treja më pëlqeu më shumë nga të gjitha. Të tjerat ishin okay, po nuk do bëja pa to. Faleminderit shumë që më ndoqët, më thoni edhe ju nëse keni provuar në disa nga produktet e Rare Beauty-t, nëse keni ndonjë brand tjetër që doni që ti provoj, të shikoj çfarë do pëlqejë, çfarë jo. A doni të shikoni më shumë nga këto video, se e di që ju kanë munguar disa të tjerë nuk kanë kaq shumë qejf, kështu që më thoni çfarë doni të bëj me jetën time. Me jetën time në YouTube. Faleminderit shumë që më ndoqët edhe një herë. Pashë shihemi në videon e radhës. Mua, paçim.